Kompania Gjermane e cila arri në Serbi është MTU Aero Engines, me të cilën Ministria Serbe Ekonomisë ka nënshkruar një memorandum mirë kuptimi. Presidenti Aleksandar Vučić tha se ardhja prodhuesit kryesor të motorave të aeroplanit në botë është një ditë e madhe për Serbinë. Ai vuri në dukje se 1/3 e avioneve në gjithë botën kanë pjesë të kësaj kompanie dhe se ky projekt do të thotë jetë e re industriale teknologjike në Serbi. MTU e Gjermanisë, e cila në Serbi do të investojë në teknologji të lartë, është themeluar në vitin 1934 në Munich dhe ka rreth 10,000 të punësuar dhe është e pranishëm në 15 vendet e botës. Përfshin Britaninë e Madhe, Francën, Poloninë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadanë. MTU ka një rol udhëheqës në ruajtjen e motorit të Airbus 320 aktual. Në sferën ushtarake, MTU është dominus kur është fjala për motorët e përdorur nga aviacioni ushtarak gjerman. Antari i bordit të menaxhimit të MTU-s Mihail Shrajek tha se do të rekomandojë Serbinë si një destinacion i dëshirueshëm i investimeve dhe kompanive tjera gjermane, por edhe kompanive botërore. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot u takua me një delegacion të kompanisë kineze Xinyu me rastin e nënshkrimit të një memorandumi mirëkuptimi mes kësaj kompanie, qytetit të Nishit dhe Ministrisë së Ekonomisë së Serbisë. Përfaqësuesi i një prej prodhuesve kryesor të ndriçimit për industrinë e automobilave në Kinë shprehen interes në hapjen e një fabrike në Serbi, e cila do të furnizon klientët nga Europa. Antarët e delegacionit të kompanisë kineze theksuan se zbatimi i fazës së parë të këtij projekti duhet të fillojë në vitin 2020 në Nishë, në një sipërfaqe prej rreth 14 hektarësh. Investimi i përgjithshëm do të jetë rreth 50 milion euro dhe planifikohen të punësohen 1.000 punëtor. Ministri punët të jashtme i Serbisë Ivica Dačić ka thënë se Prishtina po bën levizje të paarsyeshme dhe po sillet akte duke përfshirë dhe rezolutën më të re që nga Beogradi kërkon të pranon gjenocidin në Kosovë dhe Metohi, për shkak se shumë mbështetje në përkrahen atyre që e kanë krijuar atë. Dačić me gjithat beson se mbrojësit e pavarësisë së Kosovës kanë linjat e tyre të kuqe dhe se Prishtina së shpejti do të kaloj ato, por me nga dalë po humbin pozicionin që kishin më parë. Ata kanë dorëzuar tashmë prapë kërkesën për Interpol. A dini se çka ju kanë thënë Amerikanët? Pra si mendoni të hyni në Interpol nëse nuk keni mbështetjen tonë? Pra atyre kjo nuk ju intereson, si që ka thënë Mesić, e kam shkatruar Jugoslavin, tani Haradina i thot e kam varrosur dialogun dhe ky është qëllimi i tyre, thot Dačić. Ai nuk pret përparim të rëndësishëm në zgjidhjen e problemit të Kosovës dhe Metohis në samitin e Parisit me një korrik, duke pasur parashysh se do të ketë presion të mëdh mëtej ndaj Serbisë, por theksoj se nga kjo punë, kur është fjala për njohjen e Kosovës, asgjë nuk do të ketë. Shefi delegacionit të Bashkisë Europiane në Serbi, Sem Fabricio, tha se Bashkimi Europian është gati të punojë për normalizimin e marrëdhënieve midis Beogradit dhe Prishtinës apo të dy palët të kthehen në troezën e bisedimeve. Fabricio tha se shpreson se gjërat do të ecin përpara dhe theksoj se nevojitet një aspekt më i gjerë i cili do të thotë se të dyja palët janë të angazhuara sepse nuk ka alternativë për dialogun. Ai tha se taksa e imponuar nga ana e Prishtinës e vështërson dialogun dhe se duhet të hiqet. Jelena Milić, drejtoresha Qendrës për Studimet Euroatlantike, tha për Tanjugun se ishte e mençur që presidenti serb Aleksandar Vučić nuk hapte të gjitha kartat në bisedimet për Kosovën dhe Metohinë. Ajo shpjegon se të gjitha anët e ndryshme të botës kanë interesa shtetërore, politike dhe afariste, që në një marrëveshje është duke u minuar dhe se më pak informacione ka ajo mundësi do të largohet. Milić thot se Vučić ka dhënë kornizën mbështetja Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një kompromis të vogël në të cilin Serbia nuk do të humbte gjithçka. Menaxhimi i pasurive që gjenden në veri të Kosovës, statusi kishës ortodokse serbe
Garanci për serbët në jug që ështëjat e drejtave pronësore, por kryesisht menaxhimi I burimeve, tha Milić është rrethi ku zgjidhja do të lëviste dhe vurin e duke se propozimi u kuptua si ndarje etnike, gjë që e cila nuk është e vërtetë. Ministri punët të mbrëndshme I Kosovës Ekrem Mustafa ka kërsnuar se Prishtina do të vendos masa reciproke ndaj Beogradit për shkak të mos njojës e patentave të shoferve të lëshuar në Kosovë. A I njëftoj se në seancën e arshëm të qeveris do të kërkoj futje në masave reciproke do me thënë që të mos njihen targat dhe të gjitha dokumentet tjera që Serbia nuk I njeh. Avokati I Prishtinës Tahir Reca I akredituar nga Prokuroria Speciale përgjegjëse për kryerjen e krimeve të luftës të kryera nga ish antarët të UÇK-s mbi serbët, pakicët e tjera dhe shqiptarët lojal, ka thënë se ai përfaqëson dy persona të tjerë të cilët prokuroria I ka ftuar për intervistë, por emrat e tyre nuk ka dëshur t'i njoftojë. Zëri shkruan se avokati Reca I është I njohur për atë se ka përfaqësuar në prokurorinë speciale ish komandantin e UÇK-s Nazif Mehmetin I njohur si komandanti Dini. Ministri I Serbisë I Arsimit, Shkencës dhe Zhvillimit të Teknologjisë Mladen Sharçević dhe Ministri I Arsimit, Sportit dhe Rinisë Shqiptare Besa Shahini ranë takord për tekstet shkollore për komunitetin shqiptar në Serbinë Jugore. Dy ministrat në Bujanos në nënshkruan përmirësimin e bashkëpunimit arsimor midis dy vendeve dhe sipas Sharçevićit për kthimin e teksteve shkollore për klasën e parë, të dytë, të pestë dhe të gjashtë të shkollës fillore do të kryhen nga ekspertët nga Tirana dhe Fakulteti I Filologjisë në Beograd. U njoftua gjithashtu se në takim është biseduar edhe rreth përmirësimit të kushteve të mësimit për minoritetin serb në Shqipëri. Kreu I Kishës Katolike Romake Papa Francesku tha sot në Shkup se Republika Meqedonisë Veriore është një urë midis lindjes dhe përëndimit dhe një vend në rajon me pasurinë e kulturës së saj të mi vjeçare, duke ju drejtuar presidentit dhe kryeministit të Meqedonisë Veriore Gjorgje Ivanovit dhe Zoran Zaevit në vilën Vodno, Papa vurin e duke se këto thesarët e mdha kulturore janë një shprehje si shtaj për trashëgiminë e paqmushme të këti vendi dhe multietnicitetit dhe shumë religionit të këti populli. Presidenti në largim Ivanov tha se vizita a papës erdhi në një kohë kur shoqëria Maqedonase u nda. Tragjikisht dhe shteti është I lënduar. Moti I vrejtur I ftoht dhe me frym gjatë ditës ndonjëherë me reshje të ulta të shiut dhe në pasdite dhe mbrëmje pritet të reshje të ndalen dhe moti të kthjellët. Temperatura me ullë do të jetë nga 4 deri në 8, kurse ajo me larta ditës do të jetë nga 8 deri në 15 gradë.